8 shkurt 2020, personeli klinikës infektive ishte alarmuar. Gjithë stafi mjekësor këtu brenda janë të veshur me mantela më të gjata, gjithashtu mbajnë maska në fityr, ajo që është vëretur, gjithashtu është që dyert janë të mbyllura në këtë mesnatë. Fiks para një viti në këtë klinik ishte paraqitur rasti parë në Kosovë për të cilin dyshoi se është infektuar me COVID-19. Bëj fjalë për shtetasën britanike që punonte në Kosovë. Ajo kërkoi ndihmë në ÇKUK, pasi kishte pasur kontakt me disa persona të infektuar në Francë, ku ishte për skem. Ngjarjen asaj nate e kujton fort mirë Naser Ramadani, drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Lajmi faktikisht ishte i madh, mos them lajm bombastik, sepse rasti i pari dyshim në Kosovë është pritur me një skepticizëm. Së pari, një skepticizëm të cilën në profesionistë shëndetësor nuk mund të diagnostikojnë, nuk mund të gjejnë, ka ashtu në mënyrë klinike, ndoshta kanë ardhur rastin edhe si kemi pa, ndoshta nuk kemi gjendje të diagnostikojmë. Ramadani thotë se atë natë mobilizimi është aq i madh deri në pritje të rezultatit. Kjo bëri që të dalin në konferencë për media bashkë me ministrin e atëhershëm të shëndetësisë Arben Vitin. Ekipi atë natë ka punuar deri vonë dhe pastaj ka dalë prapë me një konferencë për shtyp që të informojë qytetarët e Kosovës se personi në fjalë ka rezultuar negativ, por se ne në mënyrë intensive do të përcjellim rastet. Ndonse në fillim e kishin të vështirë, Ramadani thotë se ishin të gatshëm për të trajtuar rastet me COVID-19, derisa gjendjen aktuale në vend e përshkruan si stabile. Situatën e kemi të qetë nën kontroll dhe vazhdojmë ta kemi nën kontroll me gjithë turbulencat të cilat bëhen në rajonin e Evropës dhe në botë. Pavarësisht kësaj, apeli i Ramadanit është i njëjtë si para një viti. Qytetarët ta ruajnë shëndetin e vet, sepse duke ruajtur shëndetin e vet, ruajnë shëndetin edhe të afërmit të tyre. Nga 8 shkurti i vitit të kaluar, deri më tani në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik janë kryer mbi 260.000 testime. Nga këtu mosra të testuara, 62.528 ishin pozitive, ndërsa 1.526 persona të infektuar me COVID humbën jetën.